Gora Dodik, nëse votohet rezoluta që është bashkë sponsorizuar nga Gjermania dhe Ruanda, si ashtu edhe një numër i madh i shtetëve anëtare të OKB-s, 11 Korriku do të shpallet ditë botërore kujtimit dhe reflektimit për gjenocidin në Srebrenicë. Nën akuzat për krime të luftës dhe krime kundër njerëzimit lidhur me sulmin e 7 tetorit në Izrael dhe luftën në Gaza, gjykata ndërkombëtare penale po kërkon urdhër arrest për liderin e Hamasit Yahya Sinwar, gjithashtu kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu. Pas këtyre, kryeprokurori Karim Khan njoftoi edhe për urdhër arrest ndaj ministrit izraelit të mbrojtjes Yoav Gallant, si dhe dy liderët të tjerë të lartë të Hamasit. Derisa deklaroi se akuzat kundër Netanyahu dhe Gallantit përfshin edhe shkaktimin e shfarosjes, nxitjen e uris si metodë lufte duke përfshirë mohimin e furnizimit me ndihmë humanitare, gjithashtu është një strimin e qëllimshëm të civilëve në konflikt. Kjo është hera e parë që kjo gjykatë kërkon urdhër arrest ndaj politikanëve izraelit. Presidenti iranian